Do ndalemi pak e heqim këtë temë, shkojmë do të flasim për ditën ndërkombëtare të paqes. Me ngjarjet e fundit qoftë në vend, qoftë nëpër botë, nuk e dim a mund kemi paqen. Fakt ne mundohemi që gjithmonë çdo ditë ta kemi paqe për veten, për rrethinën, për vendin ku jetojmë, por është një ditë ndërkombëtare që shënohet për çdo vit me aktivitete të shumta dhe pikërisht edhe këtu në Kosovë nuk do të mungojnë të tilla. Do të flasim pak për disa nga aktivitetet që do të jenë sot, nga nisma e të rime për të drejtat e njerëzit në Kosovë me Fiona Haxhi Islami. Le ta mirëpresim në studio. Jo, na mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Kënaqësi të kemi këtu. Faleminderit po ashtu. Si je ti me mëngjeset fillimisht? Me mëngjeset kur ka punë jemi mirë. Kur s'ka punë gjumë apo. Para se të kalojmë te tema, se me që ishim këtu unë i thash ndrojmë temë, por nuk mund pa të pyet edhe ti si do i kisha argju ti 1 milion euro. Për sa kohë pak. Pa pozitë, se pas në mendu, po pa tjetë është për të ardhë më në mendu, si kësha hargju, po mund t'i kishe investua, po. Shumë mirë. Ndalemi pak të dita ndërkombëtare e paqes dhe ju keni planifikuar aktivitete për sot, apo jo, si do t'a festoni këtë? Po, do shta për publikun kësha dosh paka shumë me shpjegu si ditë ndërkombëtare të paqes që është sot me 21 shtatorë, është një ditë e cila shënohet qysh prej vitin 1981 nga Asambleja Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Në përgjithësi, Kombet e Bashkuara e kanë kalu si rezolut që me nderu eliminimin e dhunës gjatë kësaj dite, me siguru që ka vaksinim, që ka paqe për çfarë do lloj konflikti që ka ndodhur në qytetet ndryshme. Po në këtë rast, si çështje, tek ne do të thëja që ditë ndërkombëtare e paqes është normalisht që duhet të nderohet që është eliminimi i dhunës, por në përgjithsi shumë vetë do mendonin që paqja arrijet për shkak se është eliminu dhuna, por në shoqërinë tonë unë do të thëja dhe shumë vetë do të thënin që eliminimi i dhunës është vetëm hapi parë që arrijet drejt paqes, po përkatësisht drejtësia është ajo që dhëtë në afroj deri të paqja. Me këtë pëndërlidhëm se për këtë dit, për ta shënuar këtë dit, si ne si organizat jo qeveritare, e shënojmë për mes aksioneve rrugore zakonisht, ku me ato aksione rrugore ne e japim një mesaj, e ndërlidhëm një temë për të cilën dëshirojmë të trajtojmë. Tashmë, që shumë vite, edhe sidomos këto dy vitet e fundit, jemi fokusu në temë për ballafaqimet kaluamen. Kësaj here, do ta shënojmë me aksion rrugor, e nënkuptojmë për shembull mesazhin që do ta japim përmes një instalacioni tek Newborni, sot në ora 12, do ta vendosim instalacionin, i cili do të jetë sikur Newborni, por do të jetë më i vogël, ku do të shkruaj paqja e zezë. Me këtë, ne normalisht... Nga titulli duket shumë... Po, normalisht, ne e dim po që është e bardhë, po dhe të japim simbolikën që po që është e zezë përshkak se ne po jetojmë në një po që gjysmake. Për gjithë familjarëte të mbjetuarve të dhunës, për gjithë familjarëte e personave të zhdukur, për gjithë mbjetuarit, për gjithë viktimat e qëfar dhe lloj dhune dhe viktimat seksuale dhe... Dhe gjitha këto nga lufta e fundit në Kosovë, dhe thënin se për ata nuk është arritur paqja. Dhe ne, për mes këti instalacioni, ku të shkruaj paqja zezë, në të njëjtën kohë dhe të vendosin të shkruaj një apo edhe faqja zezë. Me këtë, dhe të vendosin kritik ndaj institucioneve të shtetit tonë, përshkak më strajtimi këtëre krimeve që ka ndodhur gjatë luftës, dhe përshka këtë punës të tërë, si përfajsore ndojnë këtëre qështjeve. E guptëm, ndërko që, si që the dhe ti pak më pare dhe më përqiu kjo, që njërzit me ndojnë se ndalet dhuna dhe fillon paqja,
por këtu dhuna vazhdon, edhe nga e kaluara nuk mund të ikim, që nga lufta e Kosovës, nga ngjarjet që kanë rrjedhur më pas, nga viktimat që janë nga kjo luftë, por këto vitet e fundit sikur janë shpeshtuar edhe dhuna në të gjithë format, dhuna në familje, dhuna ndaj grave, dhuna ndaj fëmijëve. Nuk është se kemi arritur ta shumë deri te paqja, apo jo? Po jo, është një paqe që ndryshme do të ishte në çdo aspekt, por ndoshta jo vetëm, nuk mund të themi vetëm në shoqërinë tonë, por po, mende, kjo edhe në shoqëri, gjithandaj, kuptohet, po me që jemi këtu në këtë rast, se kuptohet, nuk janë gjithë fushë me lule dhe gjithë vendet e kanë vetëm bardhë, dhe më thënë, kanë edhe ato atë paqen e zezë. Pa tjetër, vlen dhe më thënë për gjitha aspektet, gjitha qështjet, por në këtë rast, si një shtet pas lufte dhe një shtet në zhvillim, duhet jetë edhe është fokusi joni të përqendrohemi në këto qështje për ballafaqimet kaluarën. Shumë shpesh, mendohet se është ngecje, është paka shumë ritraumatizim, konsiderohet se ti po mbet një hap mbrapa nëse po fletë ose po merresh me këto temat që janë të kaluarës. Por ne, si organizat, po, si shoqëri civile në përgjithsi, ne themi se për mu marrë me këto qështje, duhet sa ma shumë të përmendem, ne gjithmonë mbajmë aktuale si temë, vetëm për arsye që të solidarizohemi me familjet e të mbjetuarve, të viktimave të çfarë do lloj dhune gjatë luftës së fundit në Kosovë, sepse është një hap drejt pajtimit, drejt paqes, drejt asaj që ne dëshirojmë të arrijmë si shoqëri, për shkak se momente që ne ballafaqohemi me të kaluarën, atëherë ne sigurohemi që ato veprime të mos përsëriten më kohë. Patjetër, dhe ardhmja të jetë edhe më e ndritur. Më e sigurt, më e ndritur. Sot instalacioni, siç e the, do të jetë tek Newborni, edhe mesazhi është shumë i mirë, interesant, provokues dhe po ashtu shumë i rëndësishëm. Po. Do të ketë njerëz të tjerë? Po. Po, ne sigurohemi tash në kone e pandemisë që të mos jetë diçka që afron shumë njerëz, të bën njerëz, por vetëm të jepet mesazhi në publikun e gjerë. Për pas, dhe më thonë, simbolikës që dhe ta përdorim, gjithashtu ne i vendosim faktet e injerume të kalumës. Ne do i vendosim se ka mbi 10.000 viktima shqiptare, civile, viktima shqiptare gjatë luftës së fundit, ka mbi 2.000 viktima serbe, ka mbi 500 viktima të komunitetit rom, malazezet e tjerë, dhe gjithashtu janë 1.630 ende personat të pagjetur, ka mbi 1.000 fëmi të vrarë gjatë luftës së fundit në Kosovë, dhe mbi gjithë këtë, e di që janë fakte shumë të dhimbshme, po mbi gjithë këtë ne nuk kemi, dhe më thonë, dënimi për gjitha këto krime. Për shambull, kemi vetëm 93 krime që janë dënuar nga Tribunali Hagës për krimet në ish Jugoslavi, ndërsa në Kosovë janë vetëm 41 të dënuar. Dhe më thonë, kriminalet e luftës për post që janë ende të lirë, ne dim se dhe ende mbajnë postën në institucionet publike, që është fakte dhe tjetër i dhemshëm. Jo, është pra dhe mesazhi që duhet përçuar edhe që ju mendoni ta përçoni këtë ditë. Kjo kërkesa ju është drejtuar institucioneve, apo jo? Nga i pari deri tek e fundi. Pa tjetër. A do ta marrin kështu edhe me shkrim këtë lloj kërkesa, apo do tjetë vetëm në përmjet mesazhi edhe atë instalacion? Këto po bën që disa vite dhe tashmë është krijuar vetëm si kërkes në mënyra simbolike, në për aksione rrugore, gjithçka. Po dhe në qështje specifike, ne e bëjmë edhe kërkesën, dhe më thonë, drejt për drejt institucioneve. A bashkëpunojnë në këtë rast institucionet për kace, pavarësisht se vendimet nuk është se janë marë, po të paktën a dëgjohet? Po, në këtë rast, në qështjet e ballafaqimeve me të kaluar, dhe të thëja që nuk ka si të thëja, bashkëpunim mes institucionet dhe shëqërisë civile, ka vetëm iniciativa që dhe të thëja si përfajsore të institucionetve, por dhe vletë
vlen të cekë se prej shoqërisë civile ka shumë iniciativa që drejt për drejt merren me gjitha këto çështje. E kuptam. Edhe një herë ta përsërisim, ju nuk e keni në qëllim që të mblidhni shumë njerëz shkaku i pandemisë, por instalacioni do të jetë nga ora 12, apo jo? Po, dhe do vendoset, do qëndroj aty, do të jetë i mbuluar mediatikisht. Dhe ta përqoj mesajën të publiku gjirë. Pas këti instalacionin, në këtë mënyrë për të mbrojtër nga gjendja e pandemisë, ne gjithashtu dhe ta plasojmë edhe një video, ku aty ne do t'i pysim të rinë tonë se qka do të thëtë poqja për ta. Kjo bëhet për mes projekti që është pajtim dhe transformimi konfliktit në organizatet të tjera, që është CBM Mitrovica dhe NSI, ku ne do ta vendosim atë video vetëm për të treguar se si të rinë nga komunitetet të ndryshme, çka do të thotë paqja për ta dhe si janë të gatshëm të punojnë drejt paqes. Dhe kjo do të shpërndahet në rrjetet sociale. Po. Mirë, unë uroj që të shkojmë mbarë gjitha kjo edhe dita e sotme. Falenderoj shumë për këto sqarime dhe pak a shumë edhe për mesazhet që dhe këtu. Falenderoj shumë, ju ftojmë gjithëve na bashkangjiten. Patjetër. Kënaqësi edhe një herë faleminderit, ndërkohë që miqtë dashur ne do të shkojmë pak marketing për të kthyer